Jemi në magjistralën Prishtinë-Gjilan, në segmentin në të cilin ne ndodhemi aktualisht për disa metra me radhë, një rakorsi e rrugës ka mbetur e pa asfaltuar që tash e disa muaj. Nga Ministria e Infrastrukturës për kallzo.com kanë treguar se kjo gërryerje e rrugës ka ardhur në kuadër të projektit për rehabilitimin e trasesë rrugore. Nga Ministria sqaruan se për shkak të disa mangësive në projekt dhe disa kërkesave të cilat nuk janë aprovuar, punimet në këtë zonë nuk janë kryer sipas planifikimeve e operatori ekonomik nuk ka dalë në trend për ta shtruar kursinë. Por Ministria e Infrastrukturës u zutua se punimet në këtë pjesë do të përfundojnë brenda javës. Për shkak të mangësive në projekt, në botë kërkesa nuk janë aprovu, operatori nuk ka dalë me rregullu. Çaja pjesë shtesë e asfaltit, besoj që brenda javës do të asfaltohet. Ajo është është kuadër projektit, gryrja e komplet trasesë, në fund të sezonës, për shkak gabionave, nuk është asfaltuar dhe ka zonë dimri. Tash janë aty të përfundimit e kishnica do probleme në projekt, për shkak të asaj deri tash ka mbetë e pa asfaltuar. Po ashtu, për shkak të gjendjes së rrugës, shumë shofer automjetesh detyruan që ta shmangin qarkullimin në këtë pjesë dhe në momentin kur korsia tjetër nuk ka qarkullim, pra shoferët e automjeteve kalojnë në drejtimin e kundërt. Përveç mungesës së asfaltit, përgjatë këtij segmenti rrugor ka mungesë të shiritave ndarës dhe sinjalistikës së rrugës, gjë që vështirëson orientimin e shoferëve, sidomos gjatë natës. Në të njëjtin segment rrugor para një muaji ishte evidentuar edhe rrëshqitja e dheut. Ministria e Infrastrukturës e ka larguar dheun nga rruga, mirë po në pjesët anësore të shpatit ende shihen pjesë të dheut të cilat nuk janë larguar. Lidhur me këtë, nga Ministria e Infrastrukturës treguan se në disa vende janë paraparë rrjeta mbrojtëse të dheut, ndërsa për shirita ndarës nuk treguan se kur pritet që të përfundohet vendosja atyre, mirë po thanë se lëvizja në atë zonë duhet të bëhet me kujdes për shkak të vendpunishtës. Kompania ka bën ndërtimin e gabioneve dhe gabionet e kanë luajtur rolin e mbrojtjes dheut që mund të në rrugë. Dheu për shkak të rreshurave të mëdha në sezonin e dimrit ka dalë mbi gabione, mbajtja ka pastruar dhe ka eliminuar dheun nga rruga, nga shesa qarkulluese. Kontrata në realizim në segmentin e rrugës ka mirëmbajtje, ka sinjalizim i cili tregon që është vend punishte. Ndërsa kompania kontraktuar për të kryer punimet në atë zonë, tha se punimet aty do të përfundojnë gjatë javës së ardhshme. Ka probleme me projekt. Ministri, po besoj që nëse bëhet zgjidhja javën e ardhshme, po na mundemi më njëherë me asfaltu nëse zgjidhen problemet ministria. Nuk e kemi të lëshë.